Shikues të dashur, jemi në studion e Mirëmëngjesit Kosovë dhe siç ju kemi njoftuar në fillim të emisionit, sot do të flasim për alergjitë sezonale, do të flasim edhe për alergjitë e tjera, të cilat mund të shkaktohen edhe nga disa faktorë. Do të flasim edhe për alergjitë nga medikamentet, nga produktet, ambientet e punës, ambientet ku punojmë gjithçka tjetër. Për të diskutuar lidhur me këtë temë është Astrid Jahjaga, është doktor alergolog dhe imunolog. Mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Doktor, a mund të na shpjegosh fillimisht çka janë alergjitë? Po, alergjit është një problem që çdo ditë më shumë do të kemi shprehun, do të thonë rastet tona mjekësore. Jo një problem në rritje, edhe do të ketë rritje më të madhe në vitet e ardhshme. E pse është në rritje, doktor? Nuk është diçka që ka qenë edhe më herët, por që tash po hulumtuhet ndoshta më shumë për çka, apo faktor të jashtëm po ndikojnë? Pyetje shumë e vërtetë, Delfin. Një pyetje që shumë isë në kohës e bojnë dhe pacientët, së më thonë, po pse, doktor, edhe për para kemi pas probleme alergji? Edhe për para, po kemi pas kontakt në natyrë me kafshë, por nuk kemi pas këtë lloj të reakcioneve. Është vërtet. Problemi kryesor sot llogaritet jeta jonë, super e pastërt, izolimi prej natyrës, izolimi prej kafshës, sidomos në vitin e parë të jetës. Shumë e rëndësishme te fëmia gjatë fazës, domethënë të zhvillimit të sistemit imun, që është viti i parë i jetës, domethënë kur trupi i bën kontakt me produkte të ndryshme, me kontakt me ambientin, me kafshët, të bëhet diferencimi. Në këtë diferencim atëherë trupi i njeriut bidhen me dallu mikun prej armikut. Realisht ne mi thonë në terme që me kuptu ma mirë populata. Edhe çka kemi problema atër, dhe më thonë, kur ne i mbajmë fëmijë të izolum, në ambjete sumpër të pasta, në ambjete antibakteriale, si me thonë kushtet inkubatorit, nga njerë nuk është e mirë. Pra ta është rëndësishme. Se kontakti i parë me një të tillë, pastaj do ta ketë. Absolutisht, absolutisht, sepse po ky është ajo, sepse nuk i japim kohë sistemit tonë imun që në me kohë të bëjë diferencimin, domethënë. Që në këto raste, ambienti, poleni, kafsht, ushqimet e ndryshme, ti llogaritësi diçka normale, me që atë ka kontakt dhe i llogaritësi miq. Po për ata trupi jonë, dhe nuk ka mundësi të edhe fillon me i llogaritë sikur se armiq. Edhe për ata fillon trup të alergjit të diferencën në nisan. Nuk kemi të bojmë me imunitet dopt, e kundër ta. Imuniteti është këtë në regullë, vetëm në një shregullim, ku sistemi jonë imun, alergjent, që ne i thonë... Pikërështë të ndesha të pys, një person që ka imuniteti më të lartë, reagon një? Në të fare nuk të bëjmë me imunitetin kjo, unë bile imuniteti është këtë në regull. Këtu është vetëm një defekt të sistemi imun, ku nuk mbrin këta alergjen t'i diferencoj, do më thonë. Një logaritë si kurse diçka që pëdojnë t'i bëjmë dëmë trupit. Nëse morim përshomë polinin e bimve, ose drujve, ose të shkurëve që e kemi të sezonën, ku do që nga deponohet e polen, trupi fillon me reagu kundër ti, si kurse me qenë virus, ose bakterje, ose diçka e huj që pëdojnë bëjmë dëmë trupit. Dhe pra ta fillon me të luftaj. Do të thotë se cila sezon është problematike të këta? Absolutisht, absolutisht. Se i thati kemi sezonin në shkurëve. Absolutisht. Sezona alergjike të ne, e ndojna në 4 sezona, e kemi sezonin, dhe më thonë, fillimin e vitit, ende pa fillu gjelbërimi, fillon sezona alergjisë në druj, në polen të drujve. Pastaj vazhdon sezona në barishtet të ulta, edhe kemi sezonin në shkurëve, ose barojave, në gjuhën ma konkrete Shqipët, është mi thonë, është sezona, tash, do të thënë, fillon llogaritë e sezonit prej 15 gushtit, edhe do të vazhdoj do të njëherë deri në nëntor nëse merë moti i mirë, si kurse tash ti. Edhe kemi sezonën e plunit të shpis, ne i thujmë, gjuhë populore plunit të shpis, është akarinër, po ajo është e përhershme. Po konkretisht, ma shumë na mundon, do të thënë, gjatë sezonës e vjeshtës, dimrit dhe pranverës të jashme. Do të thënë, prej periudës kër ne fillim të mbyllemi mbrenda, kur të mbyllet dritaret, kur mungon aerosi, atëherë fillojmë të kemi të lashe më të mëdha. Po, natyra është shumë e interesante, sepse më duket që lajthia po qelte në janar. Vërtet, shumë zanjë. Edhe mundet me pas personat edhe qysh një janar simptomat e parë të polinit. Shumë e sakë, Delfina. Pra ta tash, sezona fillon me druj, drujt fillojnë sezona e polinizimit të drujve, o sezona alergjive në druj, që e blogaritim në alergologi, fillon ende pa fillu gjethet më dalë. Edhe këtë në varet prej, që thujmë gjumë populore, si qelë behari. Nëse kemë sezonën e mirë, sezonën e butë, din me qenë shumë herë, din me qenë ndoshta në njëherë, nuk ka ndo një kufi strikt. Por rakë llogaritë e diku ka fundi janarit, fillimi shkurtit, fundi shkurtit gjithsesi fillon sezonën, dhe thonë, e alergjive në druj. Këtu hinë grupe të ndryshme, dhe thonë, varsisht prej atyre drujve që kemi në pjesën geografike, dhe thonë, jeton pasienti, ose në pjesën tonë të Evropës kemi lajthin, kemi drujnë e plepit, që në këna përshkakton shumë probleme, edhe më varësisht drujt tjerë që të janë në sezonë, në pjesën geografike. Ku
Kur do qofshin këto, cilat janë simptomat që i shkaktojnë? Pra, absolutisht, simptomat janë pak a shumë të njëjta, vetëm se dallon tashi koha kur fillojnë problemet. Tek alergjit në druj, sidomos në barishte, simptomat fillojnë pak ma herët gjatë ditës. Kurse tek problemet e shkurëve që e kemi sezonën tashi, deshta më fokusum këtë sezon, se shpresoj të shihemi prapë sot pse do të bëjmë problemet e tjera ndarmen. Kjo është sezona që tash fillon, ka filluar prej 15 gushtit. Shkurët ose barojat, në gjuhën popullore thonë bari i megjave, ose vendet ku nuk punohen tokat. Në Evropë ka më pak se sa te ne, sepse fatkesisht te ne punohen tokat, por ata ka më pak baroja, domethënë. Konkretisht ky është një bar i cili rritet pa kujdes, ndoshta e keni po, edhe ka një polen i cili është shumë problematik, se është sferik dhe bartet me qindra kilometra. Është interesant sepse din me vazhdu nga njerë, deri në nëntor, deri në gjysën nëntorit nëse është koha e mirë. Kjo kohë tipike tash, me mëngjeset e ftofta, gjatë ditës së nxehtë është koha ku tipik kemi probleme me. Edhe shpërndahet me lart. Absolut, edhe shpërndahet shumë. Po është problematik sepse shkakton telashet, në përgjithësi janë telashet që pyetet deshta më fokusoj në pyetjen tonë, telashet e alergjisë, tipik sikur se një grip që fillon, edhe që nuk i vazhdon një kohë, domethënë pa ndonjë lidhshmëri. Momentin që kemi simptome të, na i them rrugëve si problemet respiratore, të hundëve, të shtimes, të kolitjes, të kruar të syve, të rjedhjes e syve, të kolit, më thonë. Atëhere, në momentin që nuk kemi ndonjë infekcion, atëherë gjithsesi duhet të dyshohet në alergji. Edhe duhet të referohen të alergologu për me shikuar matutje se çka është problemi. Mjekësi... Si mund ndalojmë këto simptoma të alergjisë nga njoftohje e zakonshme, sepse unë vetë personalisht e kam pasur një problem të tillë. Jam trajtuar për ftohje, kur kam shku një qendër të mjekësisë familjare, përderisa nuk kalonte dhe pastaj kur kishte një otorinolaringolog, ma kontrolloi unë ta duhet shkosh te alergologu të bësh testin sepse më duket që ke alergji. Edhe pastaj dola alergji në krejt reagencat ishin aty, po. Ka qenë janar, pra ta ishte eksperienca ime personale, pra ta të pyta se në janar po qëllëte lajthia. Kështu që vërtet është diçka që njerëzit mund të angatrojnë shumë lehtë me një ftohje të zakonshme dhe nuk mund të adinë. A ka ndonjë dallim diçka që mundet nështë ta me... Dallimi krucial është simptomet se përsëriten. Edhe nuk kalojnë. Edhe nuk kalojnë. Zgjatin, prolongohen i thëmë njëksin. Zgjatin një kohë ma gjatë. Edhe simptomet e ftofjes, të gripit që i thëmë ne. Edhe nuk ka ndonjë lidhshmëri me smundje, pa gjendja krucial është me kuptim kryesor është që te alergjit nuk ke temperaturë. Alergjit sjellin gjithmonë te probleme të tjera, sepse alergjit e krijojnë terrenin për infeksione. Shkaktojnë skuqje, sekrecion, edem trupit të frymarrjes. Unë shpesh u them pacientëve, alergjit i lëpin lart rrugët e sipërme të frymarrjes, kurse kafshojnë poshtë rrugët e frymarrjes. Po flasim në mbushkëri. Nëse anglisht e thënë left untreated, nëse i lojmë të patrejtuar. Fatmirësisht, peshon një përmisim të madhë, edhe në populat, edhe në pacient, apo edhe në stafin mjekësor, si në të ju kuptu problemin alergjisë. Më starojmë që alergologia është kënë sërej, në 3-4 vitit e fundit, ka zbulime edhe të mdoja. Po është në rritit madhë, edhe stafin mjekësor, po edhe populata ka qene pa përgatit, edhe nuk e kanë ditë që ka janë këto probleme, me shka me lidhë. Gjithmonë e kanë lidhë me një ftofje, jo klima, jo gjatë verës, përdorimi aparatëve për klimatizim e tjera tjera. Por realisht, disa simptome që janë sikur se ftofja, edhe zgjasin, në pak ma, do më thonë zgjasin, ma gjatë sa që parashifë. Edhe nuk reagon në terapi. Edhe nuk reagon në terapi, absolutisht. Gjithmonë duhet me ndohet në alergologi. Qoftë stafi mjekësor, qoftë mjekë të përgjithshëm, po kolegë tonë, apo edhe vetë pacientët. Tash po reagon më shpejt, doktora, po jo, po reagon shumë më shpejt. Ka një përgjithshëm dukshëm, për shoftë që janë të njoftumë. Problemet kryesore, zakonisht i kemi disa pika ku mas shumë të referohen, edhe këto isha po apel edhe kolegëve tonë, të mjekë të përgjithshëm, të mjekë të hundës, fytit dhe beshit, ose rëgjës të i thëmini, edhe të oftalmolog, të mjekë të syve, të këto janë të parë që mas shumë të i kanë këto problemet, sa të shkaktohen që i kemë përbash të rajqë me rrugë të frimarjes. Dhe gjdo herë, kur të shohet, skuqje, po, gjithë më në fillon, nuk është një simptomi që i caktum që ka me fillu me këtë simptom, simptomet mundon me qenë nga njerë të dikushe mundon ma shumë sytë, dikushe mundon ma shumë huna, ose dikon kemi probleme me rrugë të frimarjes, po është me dhe më thonë direkt nga një herë, barësish për ekspozimit edhe, kemi raste për shumë, thonë, po doktor, pëse kesh natyr disa dit, ose kesh dje perfekt natyr, sot kur këteva në mbrëmje.
Mu aty është problemi. Se gjatë ditës të ekspozu, ta shti vjen logaria në mëra, mjendo më thonë, kur duhet pra ta. Mu pra to, i kësha përmend disa këshilla se si mu kujdesja se sezonet alergjis, që është shumë e thjeshtë, realisht e para, se cili që dyshon në alergji, duhet të diagnostifikohet, të shojmë kemi apo s'kemi alergji. Me një test. Absolutisht. Ka mundësi të ndryshme, ajo këtë mbaret prej alergologut, sepse ka metodat të ndryshme të verifikimit, testimit, edhe realisht testet janë, shumisën rastin janë testet thjeshta, edhe nuk duhet shumë kohë. Po ka dhe testet më të avancuar që duhet me praktikë nga njëherë, të rastet pak më të komplikuara, si thonë, më të mshehta. Kujdesi gjatë kësaj sezone, po fokusohen në këtë sezon tashi, është kryesisht të ikim aerosjes ambienteve, do më thonë gjatë periudës, kur fillon më nxehtë dita, po flasim prej orës 10 deri ka ora 4-5, sepse tash nuk ka reduku pa kësë kohë. Të ndërsa të polenet të drujve edhe të parishteve, duhet ma heret, do më thonë, të mbyllën dritaret. Kurse tash e kemi këtë periud që nga ofron pak këtë komoditet, që mundëm deri ka ora 10 pa problem, 10 e gjysë, më varësisht që kur fillon më nxehtë dita që këtë ne. Edhe gjatë kësaj periude, teshat të thahën në mrenda, pacient kur të kthehen prej jashtë, definitivisht të bojnë një tush, nuk lejohet me pas lule ose bimë mrenda në banesa, në ambjente të më thonë ku jetojnë, për dy arsye të ndryshme. E para është për shkak të polenit, që mund me pas në i them cross-reactivity ose ndërlidhje. E dyta për shkak se edhe ata që kanë probleme edhe me akarjene, dhe u i luleve, ku bilen dhe lulet kryon teren përshtatëshëm për akarjene, ose plumin në shpis, për edhe për morit, për arsye sepse kryon lagështi. Ne ju isim lullet, ajo lagështi, ju ndimon atyne që të rritën të shumon, absolutisht. Po sepse ato lagështi në marim për mes trupit, jo në familje me rimangave. Në përdo me një gurit, dy zoqin bysim. Dhe gjithsesi, të vizitohen të alergologu i vetë, alergologja dhe të bojnë kontrol dhe të definojnë. Duhet edhe ambienti shpis të ketë kujdes, a duhet ndoshta të largojnë tepjet, po, kjo është te akarjenet, te plumbi shpis, po, definitivisht, po, definitivisht. Kjo është kujdesi që du të aplikojnë te akarjenet, dhe më të sezonat që pason pas shkurës, sepse tash kemi të dyjat kombinohen. Se realisht ne i mbyllim dritaret dhe kemi një dalim krucial, është te plumbi shpis ose akarjenet dhe te gjitha alergjit e tjera. Se te akarjenet dëshiron, është e mirë, rekomandohet që të bohat aerosi ambienteve ku jetojmë, ku punojmë, sa ma shumë. Kurse të barishtet, të gjitha, të drujt dhe të shkuret, rekomandohet që aerosjat bëhet jashtë periudës kur fillon piku i polinizimit të bimbe. Do me thonë, duhet me gjithë një me dosë, duhet me të mësojmë me këtë tjetojmë me të dhe të menagjojna alergjit, realisht. Si mund të ketë një trajtim efektiv ndaj alergjive? Trajtimi më efektiv është nën kujdesin e alergologut. Do me thonë, në koordinim me alergologun të përgatit një plan i trajtimit të pacientit. Se cili pacient e ka alergjit specifike, në dojmë kemi rrasë në kemi bineq, njëri ka alergjit të nëshme, tjetër të nëshme. Të bëhet programi trajtimit bashkë me alergologun, spari plani kujdesit, plani i trajtimit terapeutik, edhe, do dojmë kemi tri stadet e trajtimit, edhe ka dhe avancim edhe terapi moderne që mundëve përdorë. Po, qëka është rëndësishmë është që gjithësi në lidhshme, në mbikëqyre në gjithë mund të alergologut, të bojnë vizitat të regullë të gjithë sezonës alergjis, ne në alergologi i thujmë sistem shkallë-shkallë, step up dhe step down. Kjo është rekomandime, sepse sot realisht si kupol e menagjimit të problem alergjik është e ACI, ku ne edhe i referofemi, edhe shumica alergologian dhe antar, njëkosisht edhe asesionet amerikane për alergologi dhe imunologi klinike. Jënë dy vende ku ka mjaf informatat mira, dhe për pacient, po edhe për mjek, për alergologi. Dhe rekomandimet janë që do më thonë vizitat regullta një mujore gjatë sezonës, në nëmbikëqyrën e mjekut dhe terapia e ordinume në bazë të problemeve klinike të pacientit, do më thonë. Këto alergjit të stinës edhe alergjit të plurit të shpise, këto më duke që janë menagjushme. A mund të konsiderojmë që ka alergjit të rrezikshme, që mund të kërcënojnë edhe jetën? Edhe ahyn këto alergjit në medikamente? Absolutisht. Shumë mirë që e cekë, Delfina. Kemi alergji të ndryshme. Alergji realisht gjithë dësan që ki që në rrethon në mundën të kemë alergji. Gjithë dësan që në rrethon në ambjetet ku jetojmë, ku punojmë, mundët në shakëtë e alergji. Kemë alergji, do më thonë, që na e kërstojnë jetën,
klima alergjik na rrezik na vështirëson jetën, domethënë që mund të më sjellë deri te astma, që zakonisht janë alergjitë sezonale, poleneve, të alergjitë plunit që i përmendëm. Që nuk trajtohen, ndoshta edhe avancojnë besoj. Absolutisht. Alergjitë pa trajtuar mbile llogaritet në bazë të studimeve që bronhiti 2 vite rreth, disa herë gjatë ditë, po flasim 3 deri në 4 herë, sjell të astma garantuar. Edhe është një fishaktarve të njoftën sot, vetëm domethënë njoftën të astmës. Pra të është rëndësishme të kemi kujdes. Po, disa alergji që janë kërcënuese edhe për jetën, kisha mi përmendur është disa në pickim të insekteve, disa lloje të alergjive ushqimore, edhe alergjitë medikamentoze. Qëllimisht për përmendje të alergjitë në pickim të insekteve, konkretisht në teren, në pozicion geografik ku ne jetojmë, alergjia në pickim të bletës edhe gërezës. Të na e matë shpeshtë. Matë shpeshtë, më të një ato. Ka vendet botët që ka alergjit të ndryshme, insekte të ndryshme, po fatmirësisht ne nuk i kemë të insekte ato. Këto e në dy për aty në që janë matë rizikshme dhe dime këtë qenë shumë kërstënëse. Për arsysë se pëse qdo kontakt i ardhëshëm me këtë insekt mund të jetë shumë i rrezikshëm, mund të përcjell edhe deri në. Si mund ta dim që në mënyrë që ta parandalojmë, a lun rol këtu gjenetika? Shumë, shumë është gjenetika. Mos të harojmë, se alergologia është një shkencë tepër e gjatë. Edhe mundem me fol me vitet tona, po mundohem me fokusu, ndoshta pak më fokusu, nuk pi vetëm pika vetëm duke prek si përfaqe, sepse ka nevojë ndërtet të diskutojmë shumë tema. Alergjit në pickim të insekteve, realisht pacienti e ka gjenin, domethënë, posedon potencialin gjenetik për alergjinë në insekte. Ose në alergjit e tjera. Kemi raste kur ka pacienta që kanë alergjik, për shembull, baba ka qenë alergjik në polen dhe fëmit mund të jenë alergjik pastaj ose nana ka qenë alergjik në polen dhe fëmit mund të jenë alergjik në pickim të insekteve. Pickim të insekteve kemi disa stade, do të thonë. Kemi deri te ndryshime lokale. Lokale që entje, absolut entje skuqje dhimbje në vendet. Kemi të generalizuar në pjesë ndryshme edhe kemi të kërcënuese për jetën. Ku i ka takon edhe rrugë të frymarrës, e kemi sistemike. Ne i thujmë anafilax, që është e kërstusë. Si mund t'i dalojmë ato, kur ka vështirësi frymarrës? E para, zakonisht, është shumë një ndrala rastet, kur kemi direkt pacientit të gjithmonë, për më bo alergjik, dush me pas kontakt me një substancë. Në këtë rast me helmin e bletës ose të grerëzës. Edhe zakonisht, kur bisedojmë me pacientë, të thujmë, po, kom pas një piskim para një viti ose para dy viteve, edhe jim kon keq, kom pas ajtje, o dash me shku te mjeku, edhe o dash mu trajtu. Këtu janë gjithmonë shenjat e para që duhet me përcjell. Çdo pas pickimit insekteve, çdo ndryshim i cili është më i madh se sa zakonisht, po flasim një ajtje skuqje në një lokal në të lokalizuar, duhet të konsultohet me mjekun. Zakonisht më shumë ti prek këta që janë që kujdesen ose që mbajnë blet. Prej së thumbimit më të shpesht. Për ato dhe sepse mos harrojmë te alergjit, trupi vetë reagon, sistemi imun reagon në këtë substancë. Këtë rast kundër hemi bletës. Te pacientat që të janë të rezikum, po flasim për anafilax, për shok, anafilaktik, atër ata gjithmonë duhet të jenë kontakt me alergologun edhe të përgatit. Unë i të ndojnë tri faza, zakonisht, të pacientët. Cila është koha kur duhet të tolerohet të një dhe të asa më shpejt? Po, jo, zakonisht janë tri faza të kujdesit. E para që të mos afrohen insektet fare, e dyta që dhe nëse të afrohen mos pizkojnë, edhe treta, edhe treta, dhe nëse të pizkojnë që ti me qenë imbrojtër. Si më sëmë të afrojnë se këtë, thjeshtë duhet të vishemi me robat që atë nuk kanë ngjyra të dhestë, ose ngjyra që i tërhekin insektet. Po flasim ngjyrën e kuqe, ngjyrën e verdhë, ngjyrën e portokallët. Nga të rojmë i lullet, a? Absolutisht, me lullet më sëmë të rojmë. Të mos të përdorim parafema me të fuqishëm, të mos përdorim me zbutë steshe që kanë erat fuqishme, që i tërheqin insektet, njëkosisht që i rritojnë insektet. Plasim, kemi produktet e higjienës përditshme, parafemet e tjera, tjera, që duhet të kemë kujdes. Edhe ma e rëndësishmja për zonat cilët janë edhe i diagnostifiku që dje që në alergjik, gjithsesi duhet të përdorim autoinjektorin, ne i thëjmë epipenin, me vete të kejnë gjithsesi. Me njëherë, sa po të kejtë kësimi? Momentin që fillojnë të lashet, zakonisht ne i rekomandojmë në bas të problemeve, në bas problemeve të pacientit, në bas e pësër që aje duhet pasë parim mu diagnostifiku, se në qëfar nivelli është, a është nivell të rezikshmërisë ullët apo të lartë. Momentin që është rezikshmërisë ullët, e kemi okej, menagjojmë me medikamente edhe këshillohen pacienta se si. Momentin që kalon nivell në rezikshmërisë lartë, atër gjithë se si të gjithë ta pacient duhet të mbajnë epipenin. Por në dryshe, fazë terminale është edhe vaksinimi që duhet përdoret. Kjo është mundësi e mirë, sepse 3-5 vite pacientet pastaj shkujnë me vaksin,
edhe llogaritet që mas disa muajve, domethënë prej muajit 6 kur veç fillojnë të marrin vaksinën, pacientët janë të mbrojtur nga piskimi të bletë ose të kreshës. Po, vetëm një pyetje të fundit të shkurtër sepse nuk kemi shumë kohë, kemi 1 minutë. Për sa i përket alergjisë në medikamente, cilat janë ato medikamentet më zakonshme që mund kenë alergji personat dhe si mund të shmangin ato? Penicilina? Absolut. Ato medikamente që përdoren mas shumëti, ato kemi alergji. Më dhe ato që përdoren në thjesht pap kontrol. Çdo medikament, rekomandimi është, çdo medikament, pa marë parashysh që farë është taj, me rekomandim, vetëm me rekomandimin e mjekut. Medikamentet janë një problem më të mëdhaja, edhe një dojnjime shkaktu anafilaks, dhe më tonë reakcionet të vrullshme edhe të randa, që janë të kërcënuese për jetën, dhe mund me qenë me fatalitet me përfundu. Për ata, gjithmonë, rekomandimi që çdo herë, kur kanë pas dyshimin e parë, pa marë parashysh reakcionet të ndryshimit në gojë, në buzë, në sistemin, domethënë nëse e kanë marrë në mënyrë të përmes gojës ose nëse kanë pas probleme me humbje të dijes kur kanë përdorur terapi, çdo herë kur u dyshu, pa un pi mjekut ose edhe pi pacientit, duhet të verifikohet sepse janë reaksione të rënda të rrezikshme. Çdo ditë kemi më shumë, është rritje numri pi alergjive medikamente, edhe janë shumë kërcënuese për jetën. Duhet të kemi kujdes. Më shumë tati kemi, domethënë, produkte që përdoren kundër kokdhimbjes, kundër dhimbjeve të përditshme, këto që i marrë si bombona. Këto që i marrë në gjithësi bombona, konkretisht. Edhe një kësisht edhe po flasim me antibiotikë që përdorim pa kontrol. Faleminderit për të këshilla shumë vlefshme për gjithë ata që shpresoj mos kenë shumë persona që bëhen nga alergjit, por që nëse ka, faleminderit për kujdes. Faleminderit.